Shoqata e siguruesve të Shqipërisë ka reaguar pas elmimit të punonjësve në Durrës, duke i kërkuar autoritetit të mbikëqyrjes financiare dhe komisioneve kuvendore marrjen e masave për kompletimin e kuadrit ligjor në lidhje me rreziqet në punë. Sipas njoftimit zyrtar, në një fasoneri në qytetin e Durrësit u elmuan rreth 20 punonjëse për shkak të një defekti në tubat e aspirimit të gazit. Fatkeqësisht, kjo nuk është vetëm një ngjarje ku ndodhin aksidente në punë. Rikujtojmë se brenda një viti, vetëm në Durrës ky është rasti i tretë ku punonjësit e fasonerisë dëmtohen si pasojë ngjarjeve aksidentale në punë. Në nëntor të 2018-s, 40 punonjësit të një tjetër fasonerie në Durrës përfunduan në spital si pasojë e rrjedhjes së gazit nga tubat e kondicionerëve. Fatkeqësitë dhe ngjarjet aksidentale nuk mund të parandalohen, por ajo që mund të parandalohet është dëmi financiar që i shkaktohet punonjësve apo dhe vetë biznesit. Realiteti është që punëdhënësit i shmangen sigurimin të përgjegjësisë për punonjësit e tyre dhe shpesh shkelin edhe ligjet. Nga ana tjetër, edhe vetë të punësuarit janë indiferent për t'u siguruar individualisht. Ngjarje si ajo në Durrës fatkeqësisht nuk janë të izoluara, por janë kthyer në fenomene. Miratimi i një ligji specifik për sigurimin e përgjegjësive do të bënte të mundur garantimin e kompensimit financiar të dëmtuarve në rastet e aksidenteve dhe fatkeqësive në punë. Po ashtu, nga institucionet përkatëse kërkohet rritja e efikasitetit në mbikëqyrjen e bizneseve që të zbatojnë ligjet dhe rregullat në fuqi të shtetit shqiptar. Shoqata e siguruesve të Shqipërisë, e ndërgjeshme për rolin e saj edukativ, do të shtojë përpjekjet për edukimin e konsumatorëve dhe veçanërisht të brezit të ri me njohuritë dhe praktikat më të mira siguruese të tregut. Përfundon njoftimi zyrtar i Shoqatës së Siguruesve të Shqipërisë.